Bëhet fjalë për një segment rrugor të rëndësishëm, për një lagje shumë populluar, është një rrugë degëzuar në rrugën e Varrezave, quhet rruga Todi Dhamo. Prej si që thesh më shumë se 20 vite është kjo rrugë është në gjendje katastrofale, nuk ka absolutisht asnjë shtresë asfalti, ka vetëm rërë të hedhur dhe sa herë që kushtet atmosferike janë jo të përshtatshme, kjo rrugë mbushet me ujë, me gropa, duke shkaktuar shumë problematika në banorët të cilët popullojnë këtë lagje. Gjithashtu nga ana tjetër, Bashkia Elbasan me rastin e afrimit të fushatës elektorale ka menduar që her pas here segmenteve ti segmenti rrugor dhe segmenteve të ngjashme ti hedhi të ashtu quajturin asfalt elektoral. Sot, mjetet e bashkis janë parë në këtë zonë duke sheshuar pjesën e cila është e shtruar thjesht me rërë. Mungesa e një procedurë prokurimi nga ana e bashkisë Elbasan, mungesa e sinjalistikës që tregon që po bëhen punime në rrugë, tregon mungesën totale të vullnetit nga ana e bashkisë për të ndërhyrë në këtë zonë. Në fakt, në kohët e fundit, bashkia ka shpallur shumë procedurat e ndërrimi për rekonstruksionin dhe rehabilitimin e zonave urbane në lidhje me rekonstruksionin e rrugëve, akoma asgjë për këtë.